Panama ka përfituar nga shërbimet e bandës gjatë fushatës zgjedhore në blerjen e në marjen me forcë të votave. Tani, ai po i kthen bandës favoret, duke i ofruar shërbimet e tij. Janë nevojitur gati 5 muaj proces në gjykatën e lartë që gjyqi Rama Paloka të jap shenjat se ka qenë një histori gjyqësore nul. Kjo pasi përfaqësuesi i prokurorisë së përgjithshme Arben Kraja kërkoi që gjykata të shpallë pafajsinë e Edi Palokës, deputetit të akuzuar nga kryeministri Edi Rama për shpifje dhe fyerje, me argumentin se nuk ekziston vepra penale. Së pari për prokurorinë e përgjithshme, nuk gjende në këtë dosje element të veprës penale të fyerjes kundër Ramës, pasi si shta prokurori nuk është prekur as digniteti dhe as figura e tij. Ndërkohë në lidhje me veprën e shpifjes për shkak të detyrës, prokurori u shpreh se deputeti Paloka ka shpifur kundër Ramës në pozicionin e tij si kryeministër, vetëm se kjo vepër është e shfuqizuar në 2013 nga qeveria Berisha, e për këtë deputeti i vijoi prokurori, duhet të shpallet i pafajshëm. Standardi i të dëmtuarit akuzues, standardi që ne ka shprehur publikisht në parlament është ai i kthimit mbrapa, i kriminalizimit të këtyre veprave, pra shpifjes dhe fyerjes për shkak të detyrës. Kemi dy qëndrime të qarta, neve sigurisht jemi me standardin evropian, jemi me standardin kushtetues, jemi me standardin e Këshillit të Evropës, në ndryshim nga pala tjetër. Por avokati i kryeministrit Edi Rama tha se prokuroria ka keq kuptuar dhe ka keq argumentuar këtë çështje, të dërguar në gjykat nga kryeministri Rama. Një koment për qëndrimin e prokurorisë kërkoi pavajsinë. E drejta e tyre kanë parë në mënyrë gjithsesi të gabuar gjithë parashtrimet që ne kemi bërë. A dini që është fuqizuar ligji për shpifje për shkak detyrës? Në fakt nuk ekziston, është vetëm një lapsus logjik i prokurorisë dhe palës të akuzuar. Praktikisht flasim për diçka që nuk ekziston dhe nuk ka qenë kurrë në kërkimet tona. Më datën 5 qershor pritet që gjykata e lartë të shprehet me një vendim, pasi i ka dëgjuar të gjitha palët, me thyrje edhe avokatin e Palokës, që më herët kërkoi pafajsi me argumentin se Paloka ka folur në emër të Partisë Demokratike si kreu i grupit parlamentar, ndërkohë që avokatja e Ramës këmbgulli nga ana tjetër fajsinë e deputetit demokrat.